uan gjithçka. Do të thoshë një konflikt i panevojshëm për të thënë vërtetën, gjithsesi tashmë e qytë e zëvëruar dhe të tejkaluar. Fillimisht nisi me prezencën e zotit Çollaku, pra pati një një farë reagimi nga zoti Sula, pra komunikim. Për prezencë, sepse prezenca e zotit Çollaku bënte të mundur fillimin, pra bënte kurumin. Sepse Partia Socialiste nuk kishte kurumin deri në ato momente, pra përgati 20 minuta nuk fillon të mbledhen se s'kishin kurumin. Ardhja e zotit Çollaku bëri të mundur që ata të fillonin mbledhjen, gjë për cilin ne unë bashkë me kolegët e mi, siç ata do ju dhe siç e padë në video, por kërkonim që kjo mbledhje, ky komision mos zhvillohet mbledhje në vijim të protesta do thosha unë që ne po bëjmë apo reagimit që ne kemi si opozitë lidhur me vendimet që ka marrë kjo majorancë kundrejt kësaj opozite. Tashmë është e qartë, nuk ka asgjë për të fshehur, nuk ka asnjë strategji që të jetë fshehur, gjithçka është e qartë. Arsyeja pse ne reagojmë është ka marrë shkas nga data 5 tetor që ka qenë seanca e parë ku janë rrëzuar tre komisionet, ngritja tre komisionet hetimore. Ajo çfarë ne përkojmë është krejt kushtetuese, ne nuk mund të vazhdojmë të bëjmë sikur s'ka ndodhur asgjë. Nuk mund të vazhdohet, opozita nuk mund të jetë fasad e kësaj majorance, nuk mund të jetë organ nënvarësi të qeverisë. Parlamenti është një institucion mbi qeverinë, një ndër mënyrat ose levat kontrolluese që ka parlamenti janë komisionet hetimore. Kjo tashmë është dihet nga opinioni publik, dihet nga politika. Kushtetuta përcakton qartë. Ne në 77 mos gaboj, pika 2, që mjafton 35 deputet të kërkojnë ngritjen e një komisioni hetimor, kushdo qofshin këto, të opozitët, majorancë, deputet pavarur, kjo është automatike, komisioni ngrihet. Nuk është e diskutueshme që të lënë hapësira e kujvoke që nga varet nga dëshira e majorancës, dëshiron apo s'dëshiron majoranca. Më fal, kjo tashmë është e përsëritur, janë gati 8 komisione që janë rrëzuar. Dhe ne nuk mund të vazhdojmë sikur s'ka ndodhur asgjë. Ajo që ne kërkojmë është e thjeshtë, ngritja, do në hapja rrugë, dhënia dritë jeshile, ngritjes e komisioneve hetimore, si dhe riformatimi apo plotësimi i vendeve vakane të komisionit të reformës zgjedhore, gjë e cila për një vit e gjysmë nuk ka funksionuar. Unë besoj, si çdo koleg tjetër opozitar, apo si çdo demokrat, apo si çdo qytetar, që është në tagrin e opozitës të përcaktoj përfaqësuesi saj në një komision të caktuar, qoftë ky komisioni i reformës zgjedhore apo çdo komision tjetër. Nuk ka asnjë lloj hapësire që majoranca të diktojë që këtë e pëlqej, këtë e pëlqej, këtë e duat të sipas jush, ky kundërshtim që i bën majoranca absolutisht në gritjes së komisioneve. Absolutisht është politike, atëherë unë do thosha që dhe ata në një farë mënyrë kanë argumentuar refuzimin e tyre, gjë që ka të bëjë me objektin sipas tyre. Atëherë ato e kanë argumentuar dhe nëse do më lejoni, pa ju shpenzuar shumë kohë, ata po të ndjekim historinë e këtyre 8 kërkesave tona për komisionet, po marrim rastin e komisionet hetimore, kemi disa variante që ata anashkalojnë, bëjnë në ishmangen thelbit. Marrim rastet e para, dy apo tre komisionet e para, ka qenë që ne nuk do të ngrejmë komisionet hetimore, sepse do të rishikojmë ligjin. Ndërkohë që ligji është në fuqi, ligji për komisionet hetimore, sot që ne flasim është në fuqi. Absolutisht e drejtë që çdo deputet dhe çdo grup parlamentar mund të propozojë ndryshime ligjore. Deri në moment që të merren këto ndryshime, është ligji aktual. Pra kjo histori është mbyllur. Pra rrëzimi i komisionit para ka patur si pretekst, do të rishikojmë ligjin për komisionet e mëdha, pastaj do t'i ngrejmë. Pra nuk shkon, nuk është no sense, edhe nga ana juridike. Varianti i dytë ishte që ka një fushë gjerë objekti, ngushtoni fushën. Edhe kjo nuk është e vërtetë, nuk është në tagrin edhe në dëshirën e një grupi parlamentar, qoftë dhe kjo majoranca, që të përcaktojë fushën e veprimit të një komisioni hetimor. Ligji dhe kushtetuta është e qartë edhe për këtë. Vin tek varianti i tretë, nuk mund ngrejmë komisione hetimore për çështje që dosje të cilat i kanë dorë drejtësia. Edhe ky version ra. Ra sepse edhe drejtuesi aktual i SPAK-ut e tha edhe publikisht që nuk na pengon pa, por na ndihmon puna e komisioneve hetimore, si dhe përkundër, kemi një rast konkret, rasti i komisionit hetimor për inceneratorët, gjë të cilin ishte marr si procedurë, gjitha procedurat ishin marrë nga SPAK-u, pra po hetoshin nga SPAK-u, paralelisht u ngrit komisioni hetimor dhe ne bëm një punë për te modestisë, një punë që vlen. Vleti sepse duhet të thonë që rreth 50 faqe material nga raporti i SPAK-ut lidhur me komisionin hetimore për inceneratorët ishte material i marrë nga provat dhe faktet të vëna nga komisioni hetimor dhe deklaratat apo deponimet që njerëzit që i uftuan në këtë komision dhanë në këtë komision. Pra i shërbeu. Komisionet hetimore nuk janë për të dënuar njëri,
nuk janë gjykata. Komisionet hetimore janë për të bërë transparente punën e qeverisë, punën e majorancës. Dhe unë ajo që s'kam kuptuar, sinqerisht e them, nga kjo majorancë është si ka mundësi kur kjo majorancë pretendon që në këto 10 ditë, në këto 10 ditë ka zbatuar ligjin, ka punuar, nuk ka shkelur ligjet. Le të bëhet transparente, le dalim me dy raporte, nuk po thot askush nuk thot gjë. Le dalim siç dolëm me raportin. Dhe nuk është hera e parë. Dhe nuk është hera e parë. Gjitha komisionet, bravo, gjitha komisionet kanë dalë me më shumë se një raport. Kështu që secili ket raportin e tij, mbron punën e tij dhe është opinioni publik ai që vlerëson se ku kanë shkuar dhe çfarë ka ndodhur me paratë shqiptare, është opinioni publik ai që e vlerëson apo e dënon në thojza punën e opozitës.